Në kuadër të vitit të pyllëzimit, administrata e zonave të mbrojtura për qarkun Qirokastër ka hartuar një plan masash ku në fokus sipas kreut të këtij institucioni Gligor Dushi është përhapja e hapësirave të gjelbra dhe mbjellja e pemëve dekorative dhe pyjore në disa zona, si në Bredhin e Otovës dhe në atë të Sotirës. Kemi hartuar dy projekte për pyllëzimin dhe sipërthakjet e zonave të mbrojtura të cilat janë djegur në vitet e kaluara. Në këtë kuadër neve do të zbatojmë këto dy projektet në kuadër të investimeve të shtetit të ministrisë, por njëkohësisht neve ftojmë në këtë fushat të për të rëndësishme të vitit 2024 gjithë komunitetin, gjithë donatorët dhe të gjithë dashamirësit e pyjeve dhe të mjedisit. Në parkun kombëtar Bredhi Otovës Dangulli kemi parashikuar këtë mbjellim 1.5 hektar të cilët janë djegur nga zjarri për para 2 vitesh, si përfaqje djegur pyjore. Ndërsa në parkun natyror të Bredhit të Sotirës kemi parashikuar që të bëjmë një pyllëzim me fidan rapi në sipërfaqe të cilat janë tharë për shkak të sëmundjes së rapit. Dushi apelon ndaj qytetarëve të bëjnë pjesë e këtyre fushatave duke kontribuar në bjelljen e fidanëve. Në këtë kuadër i bëj thirrje të gjithë banorëve të qarkut të Gjirokastrës të kontribuojmë në vitin e pyjeve. Të shtojmë sipërfaqen e gjelbër në qarkun e Gjirokastrës, qoftë edhe me një fidan. Ftoj të gjithë banorët e qarkut të Gjirokastrës të bashkëpunojnë me administratën e zonave të mbrojtura Gjirokastër, qoftë edhe me një fidan. Viti 2024 është pallur nga qeveria shqiptare si viti pyllëzimit, ku do i dedikohet pyjeve me fushata pyllëzimi, por mbi të gjitha me fushata ndërgjegjësimi dhe edukimi.